Bashkia Malsi e Madhe dhe Bashkia Selenis në Vlorë kanë konkretizuar bashkëpunimin e tyre në lidhje me shkëmbimin e përvojës së dyanshme, për sa i takon zhvillimit të turizmit malor, pikrisht për të konkretizuar këtë nismë të përbashkët, të iniciuar nga Instituti i Librit dhe Promocionit. Ka qenë grup i Bashkisë Malsi e Madhe i kryesuar nga nën kryetari Sytkindrecaj, të cilët ishin prezent në fshatin Kot të Selenicës, pikrisht atje ku u realizua ky promocion. Në fjalën e tij nën kryetari i Bashkisë Malsi e Madhe Sytkindrecaj, ka sjellë përvojën e Bashkisë Malsi e Madhe në zhvillimin e turizmit. Turizmia jote përfshihet nga zona liçenore deri në mbi 2100 metra mbi nivelin e detit. Kemi bërë investime kolosale në fushën infrastrukturore, duke shkuar rruga e asfaltit nga qendra e Koprikut deri në pikën më malore që është Vërmoshi. E kemi dhënë prioritet gjesaus që janë shtëpia pritëse për turistat vendas edhe tuaj. Ne njihemi për një pritje bojare, mikpritës, por edhe një ana etnokulturore tre vajona shumë e dëgjuar. Ne kemi insistuar dhe insistojmë që pikrisht të pikat turistike të kenë aksese shumë blaja dhe të fuqishme në thithjen e investimeve, por edhe si që është edhe zakonte në thithjen e turistëve vendas edhe tuaj. Më pas aktiviteti ka vijuar me këngë përshëndetse të lautarit Preta Shnilaj, por edhe me këngë të kënduara nga vendasit.